por natyrisht nuk mund të jetë figurë politike që vjen nga rrugët e Qiametit. Dhe ndërkohë, paralelisht, duhet zgjedhim avokatin e popullit. Kështu që u takon atyre të na sjellin propozimet për avokatin e popullit, apo avokatin opozitës. Por kur them opozitës, jam shumë i qartë, e përjashtoj kategorikisht si të klasifikushëm brenda akordizës opozitës në ngratën e madhe dhe shpurën e tij. Partia Socialiste nuk do të njohë në asnjë rast dhe për asnjë arsye asnjë vendim dhe asnjë kërkesë që buron nga ai drejtim. Ai është drejtim me cilin politika e Partisë Socialiste dhe politika e Shqipërisë nuk duhet të ketë asnjë lidhje, por ne për sa na takon as nuk kemi, as nuk do të kemi asnjë lidhje. Të hidhen përpjet, të zbresin, të rihidhen përpjet, të rizbresin, ne nuk do njohim asgjë që do buroj nga asnjë lloj pretendimi, vendimarrje, kërkese e atij burimi të skeqes madhe të vendit tonë. Jo për presidentin, po as për rojen e cilës do godin në këtë vënd, jo, po as dhe për një hugardhi për ta vënë në fund të lanës, nuk marim opinion nga i burim.